Përplasja e fort midis Arjon Lulit dhe Elvisit. Nuk e dim se çfarë ka ndodhur mes ti dhe ish konkurentit Arjon Luli, por nuk është herë e parë që ky I fundit sulmon Lokon. Në llogarinë e tij në Instagram, Arjoni ka publikuar një video të modifikuar të daljes të aratises nga salla e gjyqit. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Duke u bashkuar me intervistën, ku Elvisi pranon se ka kryer 5 muaj burg. 29 vjeçari, njohur ndryshe me pseudonimin Qingji me shkollë të lartë, arratiset nga Koteci dhe krenar për gjestin shfaqet haptas në një intervistë dhe shpjegon arratin e tij spektakolare. Sipas prokurorisë për krime të rënda dyshohet që Qingji është mik I afërt I El Capos pasi të dy kanë realizuar arratisje spektakolare. Qingji më pas e ka pohuar përpara trupit gjykuar që me El Capon kanë miqësi aq të madhe saqë bëjnë edhe dush bashk. Presim zhvillime të reja nga ngjarja, ka shkruar Arjoni me ironi krahas postimit. Mirëpo komentet në këtë postim ishin negative, ndërsa ndjekësit I shkruanin se Arjoni po përpishej të fitonte më shumë fan dhe followers sa nga emri I Locos. Ndaj ai vendosi të mbyll komentet në këtë postim. Nga ana tjetër, Elvisi ka vendosur të mos reagojë për sulmet e Arjonit.